Mirëmbrëma të gjithëve, përshëndetje, mirë se vini në Skan, mirë se vini në Argument. Tema e mbrëmjes sotme është çfarë mendojnë anëtarët e rinj të listave për kandidat për deputet në zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Çfarë mendojnë për ekonominë, sigurisht. Ne paraditën e sotme e nisëm me një prezantim të kryeministrit të programit ekonomik Partisë Socialiste për zgjedhjet parlamentare që na presin. Ishte programi i fundit ekonomik që pritej pas prezantimit nga ana e LSI dhe PD, tashmë edhe PZ e prezantojnë nëpërmjet kryeministrit Rama dhe ministres së financave Anila Denaj, cilën ne do kemi kënaqësinë ta pyesim pas pak pikërisht mbi këto pika që propozon edhe për cilat kërkon votu Partia Socialiste në 25 prill. Sot do t'i dedikohemi pikërisht i mendimi të ri, kryesisht në të ftuarin e dytë dhe të tretë. Me mua do t'jetë Bora Muzhaqi nga Partia Socialiste dhe Arbia Galliu nga Partia Demokratike, cilët do të mund t'i pyes mbi disa pika kryesore të ekonomisë 4 viteve apo më gjatë të ardhshme. Ne do ta nisim me ministrin e Financave, edhe më pas do mund t'i pyesim edhe pjesëtarët e rinj të parlamentit ose jo, po pjesëtarët e rinj të listave në zgjedhje parlamentare, se çfarë mendojnë për ekonominë e këtij vendi. Çfarë mendojnë për atë që po lëm pas pra deri në fund 2020-s dhe nga 2021 tutje nën thundrën e pandemisë, nën rrezikun edhe mbetjet e dhimbshme të tërmetit, do duhet të rindërtojmë edhe të ristartojmë ekonominë shqiptare nga viti 2021 tutje. Zonja Denaj, mirëmbrëma, shumë faleminderit që jeni me ne. Fillimisht ju uroj për listat e zgjedhjeve parlamentare vitit 2021. Më lejoni t'ju pyes, ju kemi ndjekur paraditën e sotme së bashku me kryeministrin, ku keni prezantuar politikën e taksave dhe pagave 2030. Ne i kemi raportuar, po besoj është më e qartë kur mund t'ju dëgjojmë edhe një herë, paktën në pikat kryesore, çfarë parashikon Partia Socialiste për taksat dhe për pagat. Mirëmbrëma, shumë faleminderit edhe për urimin, edhe besoj që kjo është një periudhë e ngarkuar me diskutime, por mbi të gjitha është e nevojshme për të pasur qartësisht për gjithë shqiptarët informacionin se cila është zgjedhja më e mirë. Dhe në raport me buxhetin, atë familjar dhe atë individual, besoj që taksa është elementi bazë dhe të flasim sot se çfarë kemi bërë dhe çfarë premtojmë të bëjmë është shumë e rëndësishme për gjithë shqiptarët. Ne në disa javë më parë kemi prezantuar arritjet e 2 mandateve të qeverisjes Rama në raport me ekonominë. Dhe kemi folur për taksën e sheshtë kundër peshe asaj që ne kemi bërë si një ofertë e një opozite e cila flet me fjalë, flet me premtime, të cilat kanë një kosto të konsiderueshme dhe i kemi vënë përballë faktet. I kemi vënë faktet që kemi bërë politikat e duhura të taksimit për 97% të shqiptarëve duke ulur barën fiskale. Dhe flasim për individ të cilët në momentin e parë që qeveria socialiste erdhi në pushtet në 2013, ju zerua tatimi mbi pagën për pothuajse pjesën më të madhe të shqiptarëve, sepse ju e dini që ka një përqindje të konsiderueshme të shqiptarëve që kanë të ardhura tek pjesa e pagës minimale. Afër pagës minimale, po. Dhe me faktin sot të prezantimit të rritjes të këtij kufiri nga 30.000 në 40.000, ne zgjerojmë pikërisht këtë premtim që e kemi nisur që në 2013, duke çuar në 63% të gjithë të punësuarve me taks zero duke filluar nga viti tjetër. Kjo është e para dhe konkretisht një premtim i programit ekonomik të qeverisë socialiste, të kryeministit Rama, i cili vjen në vijim të një gjë që ka ndodhur më parë. Pra nuk po e bëjmë për herë të parë sot. Së dyti, flasim për biznesin e vogël. Biznesi i vogël, kur në 2013-ën qeveria socialiste erdhi në pushtet, regjistronte 60.000 si numër. Dhe po flasim me një kategori të biznesit vogël 14 milion lek, nuk po flasim atë që quhej biznesi vogël në 2013. Sot janë 100.000 bizneset vogla, të cilët nga janari i këtij viti dhe jo me dot të e kanë taksën zero të tatim fitimi. Dhe nuk e bëm në një ditë,
Nuk e bëm asë në faktin që në një vit si ai pandemis, një vit i vështirë, ne morëm një zotim dhe e bëm atë realitet me të gjitha ndryshimet ligjore të nevojshme, po flasim për një progresivitet i cili erdhi në 3 paketa fiskale nga tatimi 10% që aplikoi për të gjithë, pas një dallim, pra 10% paguante dhe një biznes i madh, 10% paguante dhe një biznes i vogël. Ndërkohë ne themi, jo, biznesi i madh do paguaj 15%, biznesi i vogël nga 10% erdhi ul në 8.5%, erdhi ul më pas në 5% dhe është 0 sot. Dhe në këtë përfitueshmëri të taksës 0 të biznesit vogël janë 90% e bizneseve. Pra, po flasim me shifra konkrete dhe me fakte të bëra realitet. Dhe po flasim që në mandatin e ardhshëm, biznesi i vogël do të ketë akoma më tepër mbështetje në raport me skemat e nxitjes për t'ia dalë në kushtet e vështira që na la pandemia apo që po na lë, sepse situata nuk është akoma e tejkaluar. Në raport me biznesin e madh dhe me të punësuarit me paga të larta, ne kemi qenë shumë transparent që në fillim dhe kemi synuar që nëpërmjet taksimit të ndershëm të realizojmë edhe efektivitet të masave fiskale. Por, gjatë gjithë kohës kemi qasur sektorët prioritar me lehtësi fiskale përtej asaj që ndodhte e aplikuar për gjithë biznesin. Po ju marr shembullin e agro biznesit, shembullin e biznesit në hoteleri turizëm, shembullin e biznesit në teknologji informacioni dhe në automotiv. Për të 4 këto industri, pavarësisht çfarë është investuar në politikë fiskale për gjithë biznesin, secili nga këto biznese ka pasur lehtësi fiskale. Konkretisht, 6% nga 20% të VSH për 2 sektorët e parë dhe 5% nga 15% tatim fitimi për 2 sektorët. Dhe kemi bërë këtë gjatë 7.5 vite qeverisje. Dhe nuk po e bëjmë sot. Pra kemi treguar që për sektorët prioritar ne kemi ulur edhe barën fiskale për të ndihmuar biznesin. Dhe në fund, çfarë ndodh? Kemi më shumë të ardhura në buxhet shtetit, por kemi njëkohësisht lehtësi të barës fiskale për një pjesë të konsiderueshme shqiptarëve, si të biznesit vogël dhe të individëve. Dhe kjo është në konsumin e tyre, vendosin ata se si do ta shpenzojnë, qoftë në rritje të konsumit, qoftë në rritje të punësimit apo diçka tjetër. Dhe kjo është një filozofi e majt e cila premton të vijoj për mbështetjen të më shumë shqiptarëve. Ky program është një program i cili ka në thelb edhe mbështetjen e të gjithë bizneseve të reja. Atyre startup të cilët në bazë do të kenë inovacionin, dhe ne kemi një ligj për startup inovacioni dhe një agjenci të re që do të krijohet, dhe ligji nuk e krijuam sot, kemi punuar 9 muaj bashkë me GIZ për të realizuar këtë ligj që po e konsultojmë sot, dhe duam që në 2 vitet e para çdo biznes startup në inovacion të ketë 0 taksa, sepse do duhet të prodhoj ide inovatore. Ndërkohë, për çdo emigrant që do të vinë në Shqipëri, ne duam të kthehem rruga, jo shqiptarët të shkojnë jashtë Shqipërisë, por shqiptarët që kanë një eksperiencë të vinë në Shqipëri dhe të investojnë. Është një vend që meriton të shfrytëzohen të gjitha burimet, si ato natyrore, ashtu dhe burimet njerëzore, për të rritur pagën mesatare, por njëkohësisht për ta bërë atë me një punë me një cilësi më të lartë, si në teknologji informacioni apo në sektor të tjerë. Dhe të gjithë personat që do të vinë nga emigracioni do të kenë një incentiv në momentin e parë me një grant që do të jepet në mënyrë të menjëhershme. Të mos flasim pastaj për pjesën që i takon garancive sovrane për të nxitur transformimet në teknologjinë që disa industri sot janë në pikpyetje nëse do të vazhdojnë me të njëjtën teknologji apo do duhet ta ndryshojnë atë. Dhe sigurisht në këtë proces logjike të ndodhur në biznesin apo në diskutimin që ndodh në marrëdhëniet e biznesit me bankën, të jetë dhe qeveria me një mbështetje të një garancie sovrane. Këto disa nga elementet, por në thelb është një Shqipëri e cila vijon jo vetëm mbështetjen e shtresave me të ardhurat të ulta, por njëkohësisht nxit punësimin, atë me vlerë, me cilësi, dhe produktin Made in Albania duke rritur dhe element të tjerë që kanë të bëjnë me cilësinë për të konkuruar në tregjet rajonale dhe ndërkombëtare dhe njësisht. Qartë. Mirë, ishte do e kemi të shkruar një moment, besoj po. Që të mund edhe ne ta. Po. E kemi të gjithë të shkruar edhe më shumë detaje se ato që tham. Jo, po ishin goxha ishin, po që dhe edhe ne të mund t'i shqyrtojmë. Okej. Dhe Andena, ju keni dhe një sfidë që e keni nisur, besoj do vazhdoj për Shqipërinë po, po është e madhe prej 30 vjetësh ka lidhje me informalitetin.
folët për gjetët një virus të informalitetit në vendin tonë para se të vinte virusi I koronës. Ka nisur lufta kundër informalitetit, jemi në vitin e fiskalizimit. Çfarë ndodh me informalitetin nga sot apo nga prilli e deri në 2025, pse jo dhe më gjatë? Virusi I formalitetit nuk zhduket me një ditë. Ne po bëjmë një paralizë me pandeminë dhe e dim që sado të gjejmë një vaksinë, që në faktin në kontekstin e gjuhës ekonomike vaksina është mënyra inteligjente e gjurmimit të evazionit. Nuk arrin dot që në një ditë, në një muaj apo në disa muaj ta luftosh të plot atë. Prandaj paralizmi me virusin lidhet edhe me kohën. Por ajo që vlen të theksohet është që neve duam të japim mesazhin për shqiptarët që nuk do punojmë vetëm me strukturat apo me mënyrën si është punuar deri më sot. Kemi 2 vjet që kemi punuar me sisteme dhe me ligje të cilat sot po bëhen realitet dhe ju e dini që realizimi I një ligji nuk ndodh edhe ai brenda një kohe të caktuar, do një periudhë 1 vjeçare ose 2 vjeçare derisa të gjithë regjistrat të përfundojnë. Dhe kemi prezantuar 7 sisteme të cilat të integruara do të japin informacion për të gjithë bizneset në kohë reale dhe administratat tatimore nuk do të jetë më në rrugë duke gjëmuar evazionit tek bizneset e vogla, sepse ka një logjik shumë thjeshtë. 90% e bizneseve nuk ka nevojë më për inspektor, për çfarë? Nëse ke taksa zero, për çfarë duhet inspektor? Dhe aplikimi I fiskalizimit për bizneset e vogla është nëpërmjet portalit self-care, që do të jetë pa para. Atëherë po flasim për bizneset e mesme, bizneset e mëdha, për individët me të ardhura të larta, të cilët sigurisht janë subjekt I bashkimit inteligjent nëpërmjet sistemeve në kohë reale. Dhe vetëm e thënë kjo është një ftesë për të gjithë për të filluar dhe për të menduar një qasje ndryshe. Unë me këtë nuk do të them që informaliteti është kudo. Bizneset prej kohësh, ka bizneset të rëndësishme në Shqipëri që prej kohësh kanë ndryshuar në mënyrë drastike mënyrën ndaj informalitetit dhe janë të qetë sot, kanë realizuar dhe përfitueshmërinë e duhur, atë të synuar dhe janë duke marrë dhe kreditimin e duhur nga sistemi bankar. Pasi ju e dini që prej vitit 2018, sistemi bankar nuk financon më me pasuri financiare që nuk janë ato fiskale. Pra, të gjithë elementët fillojnë dhe bëhen realitet kur këto sisteme dhe jo njerëzit kontribojnë. Unë kam qenë vetë pjesë e reformës në 2018, më falin 2019, kur kam shkuar nga veriu në jug për të luftuar informalitetin aty në terren. Dhe disa e vështirë është. Ne po flasim për një rritje të ndërgjegjësimit, ne po flasim për sisteme në mënyrë që gradualisht të gjithë të shkojmë të kontribojmë atë që I takon buxhetit shtetit për çfarë? Për të realizuar më shumë të ardha për njerëzit në nevojë, për vaksina, për shëndetësi, për spitale, pasi kjo është dhe logjika e menaxhimit të një buxheti në mënyrë efektive. Qartë. Denaj, ka dhe një çështje që unë përhas patjetër ke Partia Socialiste, ju e rritët qeveria Rama 2 e rriti pagën minimale në 30.000 lek. Sot u premtua për një angazhim për të quar në 40.000 lek brenda mandatit 2021-2025. Ndërkohë kam edhe Partinë Demokratike që vazhdon edhe premton rritjet pagës minimale. Njëherë fillimisht a zgjidh problemin që mund të ketë një njeri me pagën e tij dhe mbulimin e shpenzimeve të tyre. Pra pse është kjo garë paktën nga ana e Partisë Socialiste për të arritur pagën minimale? Nuk është garë. Po, nuk është garë, okej. Ne angazhim. Ne sot pagën minimale sepse na tha opozita që do e bëjmë 36 apo 38. Ne gjatë të gjithë viteve, të 2 mandateve, ne kjo rritje e pagës është e treta. Është gati 36% e rritur. Dhe ne ndjekim një sistem, dhe është një sistem ndërkombëtar ILO me abbreviacione të cilat janë statistika dhe janë kritere për të përcaktuar se si paga minimale në raport dhe me pagën mesatare dhe me pagat në përgjithësi duhet shkojë dhe të jetë e drejtë. Tani, mendoni qartazi, për një ekonomi familjare, ne kishim pagën minimale 26.000 lekë. Po. Të gjithë I dim se sa janë çmimet në treg. Është e mundur që kjo pagë të jetë një pagë e përfaqësuar për të qenë pagë minimale, e çuam në 30.000 sepse nuk mund të ndodhe në mënyrë të menjëhershme rritja pasi dhe biznesi e ka në një farë mënyrë kosto, ka kontributet. Atë dua të pyes, po. Por
që të rrisësh pagën minimale gradualisht dhe e bërë kjo, siç e thash, në vitin e kaluar bëm rritjen e tretë të pagës minimale dhe të premtosh rritjen e katërt, është vije logjike e 8 viteve të para për të vazhduar në 4 vjeçarin e tretë, por me gjitha është një premtim që ai individ i cili meriton një pagë më të rritur për konsumin e tij, por edhe për kontributin e pensionit nesër. Ne kemi bërë një llogaritje shumë thjeshtë që sa mund të rriten të ardhurat familjare si në raport me pagën minimale, ashtu në raport me kontributet. Të gjithë shqiptarët, në qoftë se marrin atë që i takojnë sipas pjesës formale, do t'jenë dhe sot më mirë, do kenë më shumë para në xhepat e tyre, po do jenë dhe kur dalin në pension. Ne harrojmë shpesh, vim nga vendet mesdhetare që harrojmë pjesën e pensionit, na duhet ai fondi pagës sot, por skema e pensionit është skemë kontributive. Sot duhet paguajmë kur të dalim në pension, prandaj duhet i kërkojmë punëdhënësit çdo moment atë që meritojnë për pagën, duke filluar nga minimalja. Partia Demokratike ka por neve i kemi bërë realitet ato që përmëton pjesën më të madhe. Lejoni do ju pyes më vete për premtimet ekonomike të Partisë Demokratike. Më lejoni vetëm një pyetje. Ne jemi media që fokusohemi më shumë sipërmarrje në ekonomi, në financë. Dhe në një biznes, e thatë edhe ju, dhe është e vërtet, paga minimale në vetvete, sado e mirë duhet jetë për një punonjës, nga ana tjetër është një barë për biznesin. Çfarë a keni diskutuar? Fjala barë nuk ekziston. Do të korrigjorin jo. Në qoftë se një biznes e shikon individin dhe kostën atij si barë, atëherë nuk është drejtuesi i dur i biznesit. Prandaj rregullo fjalën. Është një kosto e cila jemi kosto është okay. Kosto, jo barë, djes. Kosto. Është një kosto më e lartë për sipërmarrësin. A jeni duke komunikuar me biznesin që kjo kosto të paktën të zbutet diku tjetër? Apo janë ata dakord totalisht me këtë rritje deri në 40.000 lekë kanë fjalën? Se 30.000 është bërë debati, po deri në 40. Në rritjen deri në 40 debati do bëhet, dhe do bëhet në një njëjtën frymë siç është bërë dhe për rritjen në 30.000, sepse ne sapo dolëm nga rritja 30.000. Dhe nuk mundet që të bëjmë 3 muajve dhe një rritje të menjëhershme. Ne në asnjë moment kur kemi bërë diskutimin për rritjen në 30.000, nuk kemi pas kontestime nga biznesi. Në ato që janë forumet që ndodhin jashtë debateve politike dhe jashtë studiove të televizionit. Këtë e them në mënyrë të sinqertë, por njëkohësisht ka rekordet të gjithë mbledhjeve që ne kemi bërë në konsultimet tona publike. Dhe biznesi vetë thot nuk ka më paga 26.000. Dhe nëse ka do thotë që janë duke paguar në zezë, nëse flasim me gjuhën popullore. Atëherë, edhe për faktin që paga minimale 30.000 është e rritur dhe është e konsultuar dhe është e mirëpritur pavarësisht një kosto shtesë ka biznesi. Biznesi duhet mendoj, dhe unë jam e bindur që biznesi ka aftësinë sepse menaxhon çdo ditë dhe në kushtet e pandemisë e ka pasur akoma më të vështirë, prandaj unë i jap të gjithë kreditet të gjithë sipërmarrësve për te kalimin e kësaj situate. Qoftë me vështirësitë në këtë rritjen e pagës minimale. Por, duke e parë burimin njerëzor si një aset dhe jo si një kosto, prandaj unë ndërhyra dhe ju thash korrigjimin. Burimet njerëzore janë aset, janë njësoj kur bleti makineri, kur mendojmë që do jetë e mirë, do jetë e re, sepse amortizimi do na japi kosto, dhe kur flas për punonjësit, do jetë i aftë, do jetë i trajnuar dhe do e meritoj këtë pak që të mos më lëvizi, sepse lëvizja është kosto dhe barë më e madhe. E mirë, po lëvizje nuk e kontrollojmë dot. Këtë rogën post, hajde mbajen punë. Po, incentivi, nxitja, dhënia asaj që meriton, po, është politik. Unë takoj shumë biznese, unë gjatë gjithë kohës kam lëvizur si për fillim të vitit për fiskalizimin, më përpara kam qenë gjatë kohës që ishim duke dalë nga pandemia, dhe bizneset janë gjithmonë në kërkim të punonjësve të kualifikuar. Ne na kërkohet dhe të rrisim pjesë të kurikulave të shkollave profesionale në disa qytete ku mundojnë. Ndërkohë, marrëdhënia që ne krijojmë me bizneset nëpërmjet zyrave të punës jemi duke e përmirësuar, sepse sigurisht ky proces kërkon gjithmonë vëmendje, por nuk ka biznese sot të cilët kërkojnë të marrin vetëm për të kaluar një sezon apo një vit. Duan vijshmëri, pasi është çështje besimi, është çështje trajnimi dhe këto janë kostot më të mëdha. Okej, ka një, në fakt nuk e lam se do e lë të fundit Partinë Demokratike. Kam një pyetje të para fundit lidhur me vaksinimin, gjithë procesin e vaksinimit dhe rindërtimin, cilat duket
Në 2021 po dhe vitin e ardhshëm me siguri do t'jenë me ne. A ka ndikim këto procese në fuqizimin, rritjen ekonomike të vendit tonë, apo në anën tjetër, ose të paktën në mos rënien, apo ka ndikim qoftë vaksinimi në emër turizmit, qoftë rindërtimi në emër qetësisë mendore për të punuar? Enio, do të them një tregues i cili do të jetë publik shumë shpejt, po ne përfunduam misionin e FMN-s në diskutim me ta, dhe ata do rishikojnë recesionin ekonomik të parashikuar dhe shifrat do dalin brenda këtij muaji. Dhe fakti është që asnjë nga skenaret negativ nuk u materializuar, as në raport me rritjen ekonomike negative minus 7.5% apo minus 9%, as të deficitit, as të borxhit. Dhe në këtë aspekt dua ta theksoj që është shumë e rëndësishme që pavarësisht se ne kishim skenar negativ, ne mbajtëm ekonominë edhe me një injeksion në likuiditet dhe me një optimizëm, pavarësisht se është një krizë e cila po i ndodh të gjithë vendeve dhe në Shqipëri dhe është dhe një krizë konsumi përveç të tjerave. Tani, për të kthyer te pyetja juaj, është shumë e rëndësishme sepse ekonomia është çfarë injekton në raport likuiditeti dhe optimizmi. Dhe kur flasim për fonde buxhetare në një program buxheti 2021 me 7.2% produktit brendshëm brutë, çfarë deshëm të realizonim? E para një injektim në ekonomi, së dyti një mundësi për rritje punësimi, së treti përfundim të premtimeve në rindërtim dhe të gjithë kostot që lidhen me infrastrukturë, me shëndetësi, pra për të plotësuar të gjithë premtimin në vleftë ekonomike, por me gjithë të japim një perspektivë. Dhe programi ekonomik që lançuam sot është në të njëjtën frym. Është një program ekonomik që jep perspektivë, jep energji pozitive, nuk vjen me shifra të fryra, nuk vjen me premtime që s'janë dëgjuar ndonjëherë, vjen në vijim të atyre që kemi bërë, i zgjeron ato për një hap tjetër, për një hap i cili duhet edhe të konkludoj këto hapa që kemi bërë, por mbi të gjitha jep një optimizëm në ekonomi, në përgjithësi dhe tek individët. Dhe vaksina, po, në momentin që vaksina arrin një përqindje të caktuar mase, krijon një lehtësi shumë të madhe dhe për biznesin dhe për hapjen e ekonomisë. Por, le të mos harrojmë që Shqipëria është e varur nga vendet fqinje. Dhe vendet fqinje kanë kufizime shumë më të mëdha se sa ne sot, e megjithatë unë besoj që kjo është një luftë e përbashkët të gjithë vendeve, nuk është vetëm e Shqipërisë. Dhe e gjithë përpjekja për vaksinim është kudo. Dhe drita në fund tunelit shpresoj që të jetë në tremujorin e tretë, të kemi mundësi të marrim frym dhe të projektojmë së bashku me këto skema nxitje që po lançojmë një Shqipëri më të mirë në raport me ekonominë atë të produktit shqiptar. Kam pyetjen e fundit, ju e prekët pak në çdo përgjigje kundër ofertën që bën Partia Demokratike. Ka ofruar rritje të pagës minimale deri në 36.000 lekë, ulje të taksave në nivel totalisht të shesh 9%, rritje pagash, si ju duken juve premtimet e Partisë Demokratike? Ato të artikuluara se dokumentin po e presim nga ta si nga ju, po nga ata më përpara po e presim. Nuk ka shkop magjik që rregullon çështjet, po duket që shkopin magjik Partia Demokratike e ka marrë pa bërë llogarit. Dhe nëse i bën llogarit është e pamundur të realizohet. Dhe kostoja është te masa e lartë, për te fakti që ka probleme në filozofi. Dhe kur flas për filozofi, jo për filozofinë e Partisë Demokratike, sepse ka të drejtën e saj që të japi më shumë atyre që fitojnë më shumë. Por nuk është e drejtë për shqiptarët që me një taksim të shtesh 9% të përfitojnë bizneset e mëdha. Ne po flasim sot që e kemi zero tatim fitimin dhe për një pjesë të mirë të bizneseve me qarkullim deri në 10 milion edhe të vëshën. Tani, çfarë flasim për 9%? Sepse kemi zero. Nga ana tjetër, kush do përfitojë? Do përfitojnë bizneset të cilat janë duke xhiruar, duke kontribuar në arkët e shtetit, me pjesën më të madhe. Tani, në filozofi, kjo mund të jetë një filozofi e tyre, por nuk është fituese për Shqipërinë. Dhe në raport me pagën, ne po bëjmë dy ndërhyrje shumë të rëndësishme, dhe jo vetëm ndërhyrjet e paga 40.000 që do ulet në zero taksimi nga 1 janari vitin e ardhshëm, por dhe në zgjerim të fashës nga 150.000 lekë të reja në 250.000 lekë të reja, duke bërë që edhe 21% e shqiptarëve që janë në këtë kategori të futen në përfitueshmëri për një taksim më të ulët. Dhe po flasim për shtresën e mesme. Pra, Partia Socialiste
në qeverisjen ekonomike, në modelin ekonomik, punon për biznesin e vogël, për individin e të ardhrave të urta dhe të mesme. Dhe në këtë ne jemi konsistent, po jemi dhe realist. Nga ana tjetër, gjithë zgjidhjet për të realizuar mbushjen e arkës shtetit vinë nga disa kontekste të cilat juridikisht duhet kohë, PPP-t, duhet të ndodhin proceset, pastaj të marrim kohë gjykatat, merret vendimi. Nëse vjen në pushtet, ti duhet kesh arkën e buxhetit plot për të dhënë gjithë këto premtime që kanë një kosto kaq të lartë. Dhe e fundit, nuk mundesh të premtosh pensionistëve gjëra që janë të pamundura për të ndodhur në skem. Prandaj, është shumë e rëndësishme që premtimet jo vetëm në kontekstin e një shkopi magjik të ndodhin dhe të jenë të bukura për veshjen e gjithëve, po të gjithë bëjnë llogarit për thënë është apo jo realiste, dhe kemi diskutuar dhe mund diskutojmë pafund që është jo e mundur që gjithë kjo paketë të ndodhi dhe të jetë e besueshme që do ndodhi që në momentin e parë që merret një pushtet. Prandaj unë besoj fort që shqiptarët do të dinë të bëjnë llogarit. Këto vite, duke qenë se ka qenë dhe më të vështira, lapsi letra ka qenë më afër bërjes së llogarive, dhe duke dhënë argumente, duke komunikuar, duke informuar, unë besoj që gjithë do të dinë të zgjedhin alternativën që është më afër buxhetit familjar, por njëkohësisht dhe realizmit që vlen të theksojmë pjesën më të madhe të vendimeve i kemi për fakt dhe nuk do t'i kemi me do të. Shumë faleminderit zyrta ministre. Unë ndoqja gjithë fjalën tuaja dhe riprezentimi i programit në fakt besoj ishte shumë i dur për gjithë ata që na dëgjojnë për ta ditur edhe më qartë. Faleminderit zyrta Denja, punë të mbar. Faleminderit. Ishim me Ministren e Financave, zyrën Anila Denaj, kandidate gjithashtu në listën e vlorës për Partinë Socialiste për zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Ashtu siç ju tham, emisioni i sotëm bazohet në mendimet që kanë antarë 3 të listave për deputet në këtë zgjedhje. Ministria sigurisht është në debatin publik edhe në drejtimin qeveritar prekohesh, por është për të parë në lista. Ne do të vazhdojmë me një kandidate tjetër Partisë Socialiste në listat e Tiranës, është Bora Muzhaqi, e cila do na bashkohet në studio pas pak. Jemi rikthyer në studio, mua më është bashkuar Bora Muzhaqi. Mirëmbrëma, faleminderit që jemi ne. Mirëmbrëma Enio, faleminderit për ftesën. Je nga lista e Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës, për herë të parë. Po, e drejtë. Domethënë ne në temën tonë sipas trimëve kishim parasysh pjesëmarrësit për herë të parë në listë, po ama edhe mosh patjetër, pse jo të rinë. Bora, un kam kënaqësinë ta bëj këtë intervistë sepse i kemi parë listat tonë s'kan të gjitha. Dhe më lejo të them që janë me pikatore ekonomistët. Kështu që ti e ekonomiste, po të pyes me një herë, sot ishte edhe prezantimi i paketës ekonomike të Partisë Socialiste, të prezantuar, ne po e prezim ende të shkruar, po për momentin të prezantuar. Një mendim tënd njëherë, si të dukun ato të angazhimet të PS-s? Kam përshtypjen që angazhimet e PS-s ndoshta edhe kjo është arsye pse nuk janë parë të shkruara, se janë vazhdim i reformave që tashmë janë nisur. Domethënë ndryshim nga opozita që jep premtime elektorale, në rastin e Partisë Socialiste janë thjesht programe realiste që kanë ardhur mbas të analizave të çfarë ka ndodhur deri më tani. Kështu që nga pikpamja ekonomike, nëse duhet fusem si fusha ime e ekonomisë, mendoj që janë shumë të nevojshme për Shqipërinë. Si përsa i përket pjesës së tatimit mbi të ardhurat të punësimit, që ngritja e pragut të 23% nga 1.5 milion në 2.5 milion është shumë e rëndësishme dhe do impaktojë 99% të shqiptarëve. Pra të gjithë 99%, vetëm 1% do paguaj sa që paguante më parë, 99% të tjerë do paguajnë më pak. Kjo është shumë e rëndësishme si për të nxitur punësimin e mëtejshëm, si për të nxitur rritjet e rrogave, si për të nxitur rritjen e standardit të jetesës. Kjo është shumë e rëndësishme. Nga ana tjetër, kjo kombinohet edhe me rritjen e pagës minimale. Premtimi që është bërë për të rritur nga 300.000 deri në 400.000 me faza graduale do jetë gjithashtu i rëndësishëm. Por kjo nuk vjen vetëm. Vjen edhe me përjashtimin nga tatimi mbi të ardhurat e punësimit. Momentalisht përjashtoheshin diku te 43% të personave nga tatimi mbi të ardhurat e punësimit, pritet që kjo shifër të shkojë në 63% me futjen e fashës së re 400.000 lekë. Të bëj një pyetje me që jemi ke paga minimale. Ti ke punuar edhe me sipërmarrje? E një kërkesën e një sipërmarrje normale, por të thënë nuk mund të më rrisi mua shteti pagën minimale.
Zakonisht të pyetje unë bëj Partisë Demokratike se ata e kanë premtuar gjithashtu rritjen dhe në fakt vjet e natyrshme që rritja ekonomike, rritja e saj cilësohet si një politikë e majtë. Po sa do e majtë apo e djathtë, për një sipërmarrës është kosto. Si mendon ti, nuk po them reagojnë, po si do përshtaten bizneset në këto 4 vite të ardhshme ku premtuar rritja nga 30 në 40.000 lekë? Atëherë të përgjigjem po ta kthej nga eksperienca, duke qenë se u bën 2 vite tashmë që kemi shkuar në vizita biznesesh aktuale, ku ne kemi folur me ata, i kemi pyetur për pagat, i kemi pyetur për punonjësit, pjesa më e madhe, duke filluar edhe tani, nuk i paguajnë 300.000 lekë punonjësit e tyre. Pra, 400.000 lekë vetvete nuk është se është realitet. Domethënë pjesa më e madhe e këtyre punëdhënësve kanë hecur përpara. Dhe 400.000 lekë është thjesht një normalizim i asaj që po bëhet momentalisht nga pjesa më e madhe e bizneseve. Është thjesht bërja efektive. Dhe bërja efektive e kësaj vjen edhe me lehtësirën e tatimit mbi të ardhurat e punësimit. Kështu që qeveria thjesht ka hecur në të njëjtin hap me tregun. Ndoshta po përpiqemi të ecim pak më shpejt, patjetër do bëhet me faza graduale, nuk do ndodhi që direkte në 2022 të bëhet 400.000 lekë, do jetë me faza, në mënyrë që dhe bizneset kanë kohën e duhur për të përshtatur me këtë. Okej, të bëj një pyetje me realitetin që jetojmë. Kemi një ngërç të madh që nga marsi 2019 si pasojë e pandemisë të COVID-19 dhe të bësh biznes në këto kushte, nuk ka nevojë ta them unë, është e qartë. Një mbyllje, një tjetër, një kufizim, pengim të transportit, rritje të kostove, ne kemi transmetuar këtu s'kan gjithë problemet. Sipas teje, unë ndohuqa edhe sot Partia Socialiste, po edhe gjatë ditëve të kaluara, ku flasin për një rrim më këmbje, që do ndihmohet dhe nga rindërtimi, që do zbutet edhe nga të taksat ulura që dhe ti miri përmende. Po, nga 2021 që jemi, e deri 22 apo 23 besoj kjo gjendje do vazhdoj. Jo ka që rënd, po do vazhdoj. Si do ja bëjmë? Si do ja bëj biznesi shqiptar, apo biznesi që operon në Shqipëri me këtë pandemi? Si do e ndihmoni? Kjo është pyetje shumë e drejtë. Domethënë unë nuk po filloj të flas tani për paketat që u dhanë gjatë pandemisë, si paketa parë dhe si paketa dytë që patjetër ndihmuan pafund si bizneset, po edhe vetë punëmarrësit. Por po merrem me çfarë do bëhet tani e tutje. Një nga propozimet që u përmend edhe sot, por që është përmendur dhe më përpara, që tashmë është fakt, duke filluar nga 1 janari 2021, të gjitha bizneset me xhiro deri në 14 milion lekë janë të përjashtuara nga tatim fitimi dhe do jenë të përjashtuara deri në 2029. Kjo është një iniciativë që është ndërmarrë specifikisht për të ndihmuar ato gjatë periudhës pandemisë. Një tjetër përjashtim që jam e bindur që e keni diskutuar dhe më parë, është përjashtimi nga TVSH-ja deri në 10 milion lekë, ku është bërë përjashtimi për profesionistët e lirë. Kjo është çfarë shteti mund të bëjë në aspektin e ndihmës për rimëkëmbjen e këtyre kompanive. Kështu që kjo është aspekti i rëndësishëm, mendoj unë, sepse përjashtimi nga këto taksa e lehtëson biznesin. Duhet marrë parasysh dhe diçka tjetër. Ndonse ne themi që biznesi është ndikuar, patjetër që është ndikuar, ndërkohë që shifrat nëse shohim pjesën e bizneseve të reja që janë regjistruar, kemi vënë re që realisht nuk ka pasur një ndryshim. Nëse ne krahasojmë dhjetorin e 2019-s me dhjetorin e 2020-s, duket sikur bizneset po vazhdojnë të lulëzojnë. Dhe jo më tepër se ose më saktë jo të lulëzojnë, se ndoshta lulëzojnë është fjala gabuar, por po vazhdojnë të rriten dhe të hapen bizneset të reja. Okej, po, shenjë mirë. Kjo vazhdon të jetë një shenjë mirë që edhe ekonomia po rimerr veten. Patjetër që mbyllja ishte ndikuese te bizneset, nuk është se nuk ndikoi mbyllja, por ishte një hap që më sa duket na ka bërë mirë për faktin e vetëm se ndonse tani e gjithë Europa po mbyllet, ne vazhdojmë të jemi me orare deri diku të limituara, por nuk kemi pasur një lockdown, të quajturin lockdown. Kështu që, dakord, pra gjitha ato angazhime vinë edhe për pandeminë. Po. Nuk janë thjesht programe politike. Janë kryesisht për pandeminë dhe prandaj janë menduar që zgjasin deri në 2029 për t'i lejuar kohë bizneseve që ato ta marrin veten. Patjetër kishte edhe masa tjera siç ishin garancia, siç ishin pjesa e ndihmës për punonjësit gjatë periudhës mbylljes, siç ishim nga ana tjetër dhe shtyrjen e pagesës tatim fitimit për gjithë bizneset. Kështu që Bora, unë dëgjova sot një angazhim, premtim për një grant për emigrantët që duan të rikthehen dhe të hapin një biznes. Nuk e kam detyrimisht për këtë. Thjesht dëgjova një angazhim për t'i afruar, apo një grant për startupet. Ti e mbulon edhe sektorin e trimbe në Partinë Socialiste dhe besoj me ata po komunikon më shumë. Dua të pyes për te i këtyre angazhimeve për dhënë një grant këtu apo një tjetër. Si duket punësimi i trimbe? Është një nga normat më të larta të papunësisë. Pra vendi jon nuk është i vetmi, akoma më pak në rajon. Po ama është vendi që për të rinjt, pra 19 deri në 29 vjeç, nëse s'gaboj, ka normë papunësisë mbi 30%.
Si doja bëjmë t'i punësojmë këta? Kjo është pyetje shumë interesante dhe madje dje po lexoja një raport të Eurostatit për sa i përket punësimit në BE. Dhe çfarë vura re, sepse mendova që vetëm Shqipëria e kishte këtë problemin. Domethënë ishte ai për bot kuptimi im se punësimi nuk është realisht fusha ime e ekspertizës, megjithatë duke qenë se futet te ekonomia. Po rishikoja pak të dhënat dhe vura re që si në Shqipëri edhe BE-ja kishte po të njëjtin problem. Domethënë se norma e papunësisë në BE për gjithë popullsinë ishte 7%, për rastin e të rinjve shkonte 16%. Pra kjo është një problem që nuk po na prek vetëm neve në mënyrë drejt për drejt, patjetër ne kemi ndërmarrë masa dhe për këtë. Dhe masat që mendoj unë janë shumë të rëndësishme, janë inovacioni dhe teknologjia. Dhe këtu dua të filloj të fokusohem pak te pjesa e startupeve. Unë më bën tashmë 2 vite që në pozicionin tim si ekspert e Bergit jam marrë me projektlishin e ri të startupeve inovative, që nuk është thjesht për grante. Më pëlqeu fakti që përmendë që nuk zgjidhen gjërat me grante dhe ke shumë të drejtë, sepse më tepër se grantet ne na duhet një politikë dhe një strategji që tashmë po vendoset në punë për sa i përket inovacionit. Domethënë është e qartë që jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë botën inovacioni, teknologjia janë ardhmja. Është ajo fjalia tipike që fëmijët tanë nesër pas nesër nuk do mësojnë më anglisht dhe gjermanisht siç kemi mësuar ne dhe e kishin si diçka të arrirë. Fëmijët tanë do mësojnë Java, do mësojnë C++, do mësojnë këtë gjuhët e kodimit. Kjo është e ardhmja e tyre. Dhe patjetër që arsimi ka nevojë ta reflektojë këtë. Dhe në arsim duhet reflektuar siç është rasti Tumos që tashmë funksionon dhe është në punë. Ky rast duhet bëhet në çdo pjesë tjetër. Pra, ne fëmijët duhet i përgatisim që Shqipëria të ketë një niche market dhe këtë tregu niche ta ketë në pjesën e teknologjisë. Ne dijen e kemi, po duhet ta përdorim. Dhe kjo ndoshta mund zgjidhë edhe në një mënyrë të përhershme pjesën e papunësisë, për të lejuar që edhe emigracioni të jetë më shumë për të kualifikuar jashtë Shqipërisë dhe pastaj për të marrë rastin për të kthyer sërish për të kontribuar. Ti si e sheh tregun, se ndoshta kur thua treg startupesh është pak është pak e gjerë për publikun. Pak i gjerë, po me që edhe ke punuar edhe më përmende Bankën Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Në ato 2 vite, po dhe më gjerë, sipas mendimit tënd, ne kemi treg këtu për të frymëzuar të rinj që të angazhojnë, a kemi blerje njerëzit? Idenë mund t'i ketë, pa ka konsum, mjaftueshëm. Shiko, diçka që mua më habiti, unë maj 2019 pata takimin tim të parë për konsultimin me startupët. Dhe kur shkova atje, mendova që realisht nuk do kishte ide inovative, mendova që do ishin këta të rinj që kishin një ide të kopjuar deri diku nga ndonjë treg tjetër. Në fakt realiteti është ndryshe, që ne kemi të rinj inovator dhe të rinj kreativ nga të gjitha fushat, kam parë projekte super të bukura, domethënë nga të gjithë këto akseleratorët që tashmë ekzistojnë në Shqipëri. Pra ne idetë e të rinjve i kemi. Çfarë i mungon atyre tani? I mungon pak më shumë ajo mbështetja, po jo mbështetja vetëm nga qeveria. I mungon pjesa e triple helix e quajmë ne, modeli me 3 helika, pra që ke pjesën e qeverisë, pjesën e biznesit, edhe pjesën e akademisë, ndjes. Domethënë qeveria, biznesi dhe akademia. Duhet një ndërlidhje shumë e fuqishme midis tyre të trejave. E tentoi qeveria Rama, edhe Rama 1 dhe Rama 2. Po ende arsimi profesional, të paktën unë po marr vetëm këtë pjesën, arsimi ku bashkohet biznesi me akademin, nuk është fuqizuar as sa duhet. Bëri një hap, po nuk është akoma aty. Do një spunto tjetër. Kjo nuk është 100% e drejtë, sepse po të shohim të dhënat për sa i përket shkollave profesionale dhe kurseve që janë shtuar, ka një rritje të goxha të rëndësishme gjatë kësaj periudhe. Si për rritjen e kurseve që ofrohen, po si dhe për të rritur për personat që janë regjistruar në këto kurse. Pra, që ka një lëvizje dhe është një lëvizje shumë pozitive. Ka ndodhur, patjetër, a duhet punojmë akoma me këtë pjesë? Sigurisht që duhet punojmë. Edhe shkollat profesionale duhet jenë patjetër targetuara me kërkesat e tregut. Kjo është shumë e rëndësishme dhe duhet vazhdoj patjetër që të jetë një nga elementet kyç të Partisë Socialiste. Ti je një ekonomiste, si e sheh ekonomikisht Shqipërinë në rajonin e Ballkanit Perëndimor? Ne po fillojmë dhe po na konsiderojnë në grup, pavarësisht hapjes negociatave, po ekonomikisht na konsiderojnë në grup. Jemi një rajon me 18 milion banor, shumë i vogël për botën. Ne brenda jemi akoma më të vegjël. Në rajonin e Ballkanit Perëndimor, krahasuar me Serbinë, Kosovën, Maqedoninë, si të duket ekonomikisht Shqipëria? Si duket dhe si do deshet ishte? Mendoj që ekonomikisht nëse ne shohim vlerat, shohim një trend rritës. Domethënë nëse referohemi prodhimit brendshëm bruto, nëse marrim nga 2012 edhe më tej, ne kemi pasur një trend goxha rritës. Patjetër duke përjashtuar 2019-ën dhe 2020-ën që ishin vite ku ne u goditëm nga fatkeqësi natyrore dhe patjetër që nuk mund të merrem mirëqenia si elemente. Por çfarë ndodh dhe çfarë mua më duket pozitive është parashikimet. Parashikimet nga Banka Botërore për të rritjen e Shqipërisë në 2021 janë 5.5% rritje. Dhe ndërkohë nëse marrim aspektin e Bergit që është edhe më pozitiv, është diku te 9%. Pra kjo tregon që Shqipëria ka potencial për të rritur, që do të thotë ne duhet bëjmë punë dhe reformat duhet vazhdojnë, nuk mund të mbeten mes.
Dhe pjesa më e rëndësishme e reformave duhet që të vazhdojnë të jenë përqendruara te digitalizimi. Do të thonë që të sigurohemi që ne të ecim me hapa sa më të shpejt dhe të fokusohemi te ide novatore, si për shembull të bëhet Shqipëria vendi nomadëve digital, siç po bëhet edhe Kroacia, një nga vendet që ne kemi ngjitur. Që janë këta njerëzit që punojnë aty? Janë këta njerëzit që me për një tregun global. laptop punojnë diku, ulen aty, konsumojnë produkte nga vendi ku ato jetojnë, marrin me qira një shtëpi, marrin me qira një zyrë, Po si janë bëhet thjesht kjo? rehat. Si mund të jesh i tërheqës për një njerëz të tillë? Mendoj që ne jemi duke ecur shumë mirë. Tërheqës jemi, që kemi një komunitet të vogël nomadës digital, e kemi që tani. Edhe pa bërë asgjë qeveria, edhe pa i ndihmuar Po se i këta. ndihmon natyra për këtë. Pikërisht, sepse jemi një vend që kemi Si bëhemi bukurinë në natyrore. në politika publike Në më politika, interesante? çfarë mund bëhet më interesante është ja bëjmë sa më të lehtë atyre që të vinë në Shqipëri. Dhe si bëhet sa më e lehtë? Duke lehtësuar procedurat e regjistrimit, duke lehtësuar procedurat që këta të mos kenë nevojë të paguajnë taksa bashkie, të mos kenë nevojë të paguajnë taksa të ndryshme qeverisë qendrore, çdo gjë tjetër normalisht mund të bëhet. Dhe këto janë iniciativa që një vendi si Shqipëria, që natyra i ka ofruar gjithë pjesën e bukur dhe infrastruktura tashmë të shndërtuar, pse mos kemi këta të rinjt digitalet nomad që të punojnë aty te opera edhe të shijojnë Tiranën, pse mos i kemi këta në jug për të motivuar turizmin. Kjo është një nga iniciativat që vjen në kuadrit inovacionit, si dhe vetë projekt ligjit të startupeve inovatore. Unë dua të të pyes çfarë të pëlqen tani nga ekonomia në Shqipëri. Unë di të të pyes për çfarë. Për shembull mund të marr informalitetin. Besoj nuk je dakord. Informaliteti, me që po lexoja dje, vërtet ka shifra të larta informalitetin në Shqipëri. Mendoj që mungon deri diku studimet që t'japin këto shifrat konkrete dhe Është shumë e vështirë ta studiosh një gjë që të fshihet. E vërtet. Kjo qëndron edhe ndoshta ndonjëherë është e vështirë ta kuptosh realisht se sa është vlera e informalitetit në Shqipëri. Deri 40% thotë si jam. Mendoj që një nga reformat më të mira që duhet vazhdoj dhe me hapa edhe më të shpejt tashmë është fiskalizimi. Procesi fiskalizimit është diçka që vërtet do t'i japi fund pjesës informalitetit. Në momentin që gjithë bizneset janë pjesë e këtij kuadri dhe ka një kontroll dhe një shkëmbim të dhënash dhe një track and tracing, domethënë një ndjekshmëri të gjithë problematikave nga njëri institucion te institucioni tjetër, kjo e heq atë momentin e bërjes së informalitetit. Po jo vetëm kjo. Edhe ofrimi i shërbimeve në mënyrë digjitale, që tashmë është bërë realitet, sepse kam përshtypjen diku te 94% nëse zgaboj të shërbimeve janë bërë tashmë online. Ti nuk shkon më te QKB-ja, ti nuk shkon më te tatimet dhe heqja e këtij momenti të kontaktit fizik me njerëzit nëpër institucione të ndryshme, patjetër që ul informalitetin, patjetër që ul korrupsionin. Këto janë gjitha iniciativa që tashmë janë filluar. Qeveria duhet vazhdoj me këto iniciativa edhe me hapa më të fuqishëm. Që ne mos bëhemi në momentin që të presim tatimet, që të vinë dhe të bëjnë kontrollin, edhe të mendojmë se këto tatime tani duhet fillojmë të cillemi mirë. Duhet jetë komplet formale nga ana e një zyre. Ti me anë të një sistemi duhet jesh në gjendje të kuptosh nëse një biznes e ka deklaruar në mënyrë reale xhiron apo jo. Nuk është e nevojshme që një tatimor të shkojë tek biznesi për ta kuptuar këtë. Është thjesht analizë statistikore ekonomike. Dhe kështu duhet funksionojë. Mendoj që duhet pak një shtytje edhe më e fortë për këtë pjesë. Nuk mendoj që nuk është bërë, por mendoj që duhet bërë edhe më shumë. Ma preke pak fare në përgjigjen e parë, më thej që ndryshe nga premtimet e PD-s, Partia Socialiste ka bazuar propozimet në atë që ka ndodhur këto 2 mandate. Mund të pyes për programin ekonomik të kundërshtarit të opozitës në këtë rast, për taksën 9% shesh, për rritjen e pensioneve, për angazhime që zoti Basha i ka shprehur edhe i qëndron ende. Si duket ty programi ekonomik i PD-s? Këtu nuk do të kthej një përgjigje politike, por do të kthej një përgjigje si një ekonomista. Më mirë. Po e bie shkurt. Për sa i përket 9%-shit. Premtimi i PD-s është 9% në realitet ul taksat për shqiptarët. Dhe do ta marr nga 2 aspekte, nga aspekti individit edhe nga aspekti biznesit. Për sa i përket aspektit të individit, duhet marrë parasysh që pjesa më e madhe e personave që janë të punësuar, pra siç thash, 63% e të punësuarve bien nën fashën nën 400.000 lekë. Që do të thotë që kjo fashë në vetvete do t'i rritet pagesa e tatimit në të ardhurave të punësimit, në momentin që ne bëjmë iniciativën e 9% që supozohet t'ja ul. Në realitet ja u ngre. Për sa i përket 13%, edhe këta, ndonë se kanë 13%, e kanë mbi fashën. Pra, e kanë, momentalisht e kanë nga 300.000 lekë deri në 1.500.000, që do thotë kjo pjesa e fashës nëse e llogarit, se po futem llogaritje tani, por nëse ne llogarisim realisht, do paguajnë më shumë. Të vetmit të cilët nuk paguajnë më shumë me 9%, janë ata që janë mbi fashën 23%.
Që dhe ata, me iniciativën e re të propozuar sot, pra pjesën e rritjes së 2.5 milionçit, nga 1.5 ne rritëm fashën në 2.5, çfarë do ndodhi është që ata do mbetet vetëm 1% e të punësuarve në Shqipëri. Po, jam shumë dakord, këtu e ke individet. Jemi tek individi. Kështu që te individi besoj jemi të qartë që 9% nuk ul realisht taksat, përveç se për 1% më të pasur të Shqipërisë, që është mbi 2.5 milion. Flasim për bizneset. Bizneset momentalisht kjo është akoma më e thjeshtë, sepse kemi thënë që për bizneset deri në 2029, gjithë bizneset që janë deri në 14 milion lek nuk paguajnë tatim fitim. Dhe sa biznese janë në 14 milion lek, kam përshtypjen që janë pak më shumë se 90%. Se nuk dua të jap një shifër saktë, sepse nuk i kam shënimet e vetë. Jo, po problem, mjafton që rreth 90 goxha. Po ta them në përqindje. Pra, kemi 10% të bizneseve që do ndikohen. Dhe kush është ky 10%? Është 10% që ka të ardhura më të larta, është 10% që realisht duhet kontribuoj më shumë. Sepse çfarë po propozon opozita është që edhe ai që fiton më pak të paguaj, po ai sa çpaguan ai që fiton më shumë. Ndërkohë që ky nuk është shesht. Dhe është një propozim që dhe në vetvete i bie që pjesa më e madhe e shqiptarëve do paguajnë më shumë me këtë taksë të re që propozohet. Për të folur për gjithë bizneset e vogla, që ne po i lehtësojmë tashmë, që ata të marrin veten nga pandemia, ndërkohë nëse ne i vendosim një taksë të shesh 9%, të gjithë këto biznese, pra 90 e kusur biznese, do paguajnë më shumë me këtë taksë. Kjo është për sa i përket 9%. Dhe mendoj dhe 9% në vetvete duket si një politikë shumë e bukur kur ti e dëgjon, dhe nëse nuk je ekonomist dhe t'ulesh dhe të bësh shifra dhe ta kuptosh që vërtet nuk po ulet taksa, po rritet taksa. Po njerëzit nuk ulen dot dhe kaq shumë. Pjesa më e madhe e njerëzve nuk e bëjnë këtë. Prandaj ndoshta edhe ka vlerë ky debati jon për ta diskutuar se çfarë efekti real ka 9%. Dhe efekti real është që pjesës më të madhe të popullsisë shqiptare i rrit taksat. Kjo është për sa i përket 9%. Iniciativa tjetër pastaj për të rritur pensionet dhe për të ulur kontributet për sigurimet shoqërore, mua si ekonomiste më duket pak nonsens. Ta them tani pse më duket pak nonsens, sepse ne kemi pasur një problematik për sa i përket pensioneve dhe kjo ka qenë një problematik që ka vazhduar për të dy mandatet. Dhe çfarë ka ndodhur është që nuk ka pasur për 30 vjet. Fiks, ka vazhduar për 30 vjet që kur kemi lindur ne. Kështu që kjo është një problematik që ende nuk është gjetur zgjidhje dhe në një pjesë të rasteve ne na ndodh që duhet marrim para nga buxheti i shtetit për të paguar pensionet. Për vit. Dhe ndërkohë kemi sigurime shoqërore që janë të larta. Dhe ndërkohë që opozita thotë që ne do ulim sigurimet shoqërore, po ndërkohë do rrisim pensionet. Tani unë nuk e di nga do vinë këto të ardhura. Opsioni trickle down, do me thënë pra ekonomia që ne do zhvillojmë ekonominë dhe do na vinë këta të ardhura, mua personalisht nuk më bindë, sepse ajo do kohë që të bëhet realitet. Pra, do një periudhë shumë të gjatë kohore, ndonse në parashikimet për rritjen e ekonomisë shqiptare e kemi shumë të mirë, kjo nuk do të thotë se këto do bëhen realitet kaq shpejt sa që pretendon opozita. Në rastin më të mirë kur bëhen realitet që ne gjithë shpresojmë që po, sepse Shqipëria është realisht ardhmja jonë. Ne duam të rrim këtu. Po, faleminderit dhe në fakt kjo është dhe pyetja ime e fundit. Tani një njeri që po na ndjek, qoftë një ri apo jo që do të hiqë, apo ka ndërmend të largohet nga Shqipëria. Qoftë një tjetër që është jashtë dhe do të kthehet. Kur të dëgjon ty, pse duhet ta bëj? Pse duhet të ri dhe pse duhet të kthehet ai tjetri? Çka ka Shqipëria 2021 të tutje që është tërheqëse ekonomikisht për një tri? Këtu do ta nis përgjigjen me diçka tre. Unë kam përshtypjen që Partia Socialiste është treguar gjithmonë inovatore në përgatitjen e kandidatëve për deputet. Dhe si vjet është treguar edhe më inovatore se zakonisht. Ka vendosur në këtë lista persona të rinj, po nuk them të rinj në moshë, them persona që përshtaten me çdo personalitet të çdo shqiptari. Dhe në rastin tim, unë mund të ndaj vetëm shembullin tim konkret. Mund ndaj shembullin e një personi që shkoi për shumë vite dhe u studiua jashtë, arriti të merrte kualifikimet e nevojshme dhe tashmë është rikthyer këtu. Dëshira ime dhe arsyeja pse unë jam rikthyer këtu është sepse jam nga ata njerëzit që mendoj që Shqipëria mund të bëhet. Por nuk mund të bëhet duke ndetur në koltuk dhe nuk mund të bëhet duke mos punuar. Dhe fiks këtë mendoj unë që duhet t'i ofrojmë të gjithë njerëzve, si atyre që janë jashtë, si atyre që po mendojnë për t'ikur jashtë. Ne patjetër duhet jemi gjithë kontributor të rëndësishëm të bërjes së vendit tonë. Siç unë personalisht çdo ditë zgjohem mëngjes dhe dua të bëj diçka që të përmirësoj si jetën time personale, po si edhe pjesën e arritjeve të njerëzve të tjerë. Pra, ne duhet patjetër të rrisim mirëqenien e Shqipërisë, sepse po rrit mirëqenia e Shqipërisë, ne gjithë përfitojmë dhe gjithë duam që të rrim në këtë vend. Si mund bëhet kjo? Besoj që u përgjigjëm disa prej pyetjeve, si për pjesën e iniciativave fiskale që janë ndërmarrë, që supozohet të shtyjnë më tepër, domethënë që parashikohet, më saktë supozohet, parashikohet që shtyjnë më tepër biznesin, parashikohet që të rrisin punësimin, parashikohet që ta përgatisin rinin për të ardhmen, ta përgatisin rinin për që nxot në fusha teknologjike dhe në fusha inovacioni. Këto janë gjitha gjëra që unë mendoj patjetër kanë filluar tashmë, po mendoj që edhe më tepër do fillojnë të vazhdojnë të bëhen dhe të kenë rezultate konkrete. Prandaj dhe unë jam këtu. Unë uroj shumë sukses.
Faleminderit edhe një herë, do t'i them, unë jam shumë i lumtur që shoh ekonomist në lista partisë që edhe më vonë në drejtim të Shqipërisë, se pavarësisht se duket sikur ka vëmendjen e vet, në fakt ekonomia ka akoma vend për të patur vëmendjen si në qeveri si në opozitë. Bora, shumë faleminderit që ishe me ne. Shumë faleminderit tani. Rikthehemi me një herë pas hapësirës publicitare. Kesh në portofol. Bëj blerjen tënde. Paguaj me Mastercard, shpejt dhe sigurt. Credins Bank. Ne flasim gjuhën tuaj. Zotja Galliu, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit edhe për ftesën e juaj dhe ndjes këto kushte të vështira sepse në Vlorë është një kohë jashtëzakonisht e keqe. Po, jo, e shohim edhe vendodhjen tuaj, kështu që besoj është e qartë që jeni në kulm fushatës. Patjetër, Vlora ka nisur, Partia Demokratike ka mbi 6 muaj me gjithë strukturat e saj që është duke u angazhuar për një ndryshim të padiskutueshëm të sistemit. Zotja Galliu, sot po e nis me ngjarjen e sotme, Kryeministri Rama bashkë me Ministrin e Financave dhe me eksponentë e tjerë partisë ka prezantuar disa premtime ekonomike për 4 vitet e ardhshme, pra për fushatën. Ka folur për rritje të mëtejshme të pagës minimale deri në 40.000 lekë, ka folur për heqje të taksave prap 40.000 lekë e poshtë që nga 1 janari 2022-shit. Thjesht dua t'ju pyes në terma të përgjithshëm, si u duk juve, si u duken këto premtime, duke qenë se keni të tjera? Unë i dëgjova me vëmendje, patjetër që janë diskutime në prag fushate të cilat bëhen për të patur një lloj orientimi të votuesve, por unë dua të them dhe të garantoj që nuk është në filozofinë e së majtës pikërisht ulja e barës fiskale, nuk është në filozofinë e të majtës tregu i lirë, por është tregu i kontrolluar. Dhe mbi gjitha ka patur mbi rreth 8 vite mundësi për të aplikuar këtë gjë dhe jo pikërisht sot. Dhe aq më tepër nëse nuk ishte në planet e saj, duhej padyshim në këtë situatë që mbas tërmetit edhe deri më sot, ku ekonomia shqiptare ka patur problematika të shumta, të ndërhynte duke injektuar kapital dhe likuiditet në ekonomi. Kështu që unë i shoh si premtime të një periudhe e cila njihet si periudhë premtimesh, por nuk i shikoj si diçka serioze sepse ka qenë kohë e mjaftueshme dhe çdo gjë mund të bëjë në momentin e dur. Jemi në prag fushate dhe përgjithsisht mundohet që të preket ajo masë e cila ka problematik sidomos likuiditetin dhe fatkeqësisht në Shqipëri shumica dërmuese, për mos të thënë të gjithë familjet shqiptare sot po vuajnë për të patur një minimum caktuar jetik. Frigoriferet e shqiptarëve janë bosh dhe patjetër që ka një lloj stepje nga qytetari, nga konsumatori, nga tregu, nga biznesi për t'i besuar këtyre premtimeve tashmë. Zotja Galliu, ka një, nuk po i quaj garë, po një sfidë për përqafimin e idesë rritjes pagës minimale. E ka dhe Partia Demokratike, e prezantoj sot edhe Partia Socialiste. Si u duket juve kjo gara, do ndaloj një moment, se me sa po shoh vetëm rritet paga minimale? Shiko, në përgjithësi ne nuk unë dua të orientohem dhe të qëndrojmë tepër tek e gjithë paketa ekonomike apo të gjithë filozofia apo planet apo programi që kanë partitë politike në tërësi. Nëse ne shkëpusim vetëm pagën minimale nga konteksti
i atyre premtimeve që është zotuar djatha shqiptare dhe Partia Demokratike për t'i mbajtur, patjetër që do të ketë pikpyetje, por nëse shikohet në tërësinë e vet, është mos e arritshme sepse kemi ulje të bazës fiskale, kemi rivendosjen e taksës shtesh tashmë 9%, dhe e parë në tërësi patjetër që vjen normalisht sepse do të ketë më shumë kapital, më shumë para në duart e bizneseve, në duart e konsumatorit, gjë që vetvetiu do të bëjë rritjen e pagës minimale. Por e parë në kontekstin e shkëputur si premtim patjetër që mund të ketë pikpyetje. Por unë e kam shumë të rëndësishme ta përmend edhe një herë që partitë politike në të gjithë këtë periudhë mundohen të injektojnë besim tek elektorati, por ajo që bën diferencën është prova që ka kaluar qeveria aktuale në këto 8 vite, çfarë ka arritur, cilat janë dështimet e saj, dhe qytetari tashmë ka të qartë dhe është koshient për gjithë pamundësinë ekonomike të tij. Kemi një lloj krize tek fasha e mesme e shoqërisë, gjithmonë më tepër kemi më shumë të varfër dhe më tepër të pasur, duke bërë eliminimin e shtresës së mesme, e cila qarkullon kapitalin në një ekonomi aq më tepër si ekonomia shqiptare, që është ekonomi e brisht. Zotja ka dhënë një pyetje të fundit. Ju jeni kandidati i Vlorës, jeni në Vlorë aktualisht, duke parë këto çështje që ne po diskutojmë tani, apo atë paketë ekonomike që ka Partia Demokratike, si ja aplikoni Vlorës? Çfarë i duhet Vlorës? Vlora është një qytet i cili e ka të fokusuar veprimtarinë ekonomike në sektorin e shërbimit, hoteleria, bare, restorante, turizmi, dhe fatkeqësisht është sektori më i goditur në këtë periudhë dhe për fajt të pandemisë, por patjetër dhe mosmarrjen e masave nga administrata për të amortizuar këtë goditje. Ajo që Partia Demokratike ofron, ajo që e djathta ofron, alternativa ofron, është pikërisht lënien në treg të lirë të zhvillimit ekonomik, sidomos turizmit, dhe duke ulur atë që të gjithë ne kemi diskutuar hasur gjatë këtyre viteve, pikërisht taksën, jep një lloj frymërie biznesit. Pulla fiskale që është diskutuar, e cila vendoset në hyrje të biznesit, patjetër që jep një lloj frymarrje dhe heq atë, po themi, merakull që shpeshherë le të themi punojësit e administratës tatimore shkojnë nëpër biznese duke krijuar pakënaqësi. Mbi të gjitha, nuk dua ta ndaj, është total paketa ekonomike e cila në fund të ditës jep tërësi frymarrje ekonomisë shqiptare. Bregdeti, Vlora, turizmi në përgjithësi, ne në Shqipëri kemi një avantazh konkurrues dhe me vendet e rajonit, por fatkeqësisht deri më sot nuk ka patur zhvillimin e duhur, por mos të thënë ka patur abuzueshmëri të theksuar në shumë sektor. Vlora është një qytet ku ka qytetari, Vlora është një qytet që i beson njerëzve dhe vlerave. Jam i bindur që në totalin në fund, në datën 26, Vlora do të jetë fituese, qytetaria do të fitojë dhe mbi të gjitha Partia Demokratike do të jetë përsëri në pushtet, duke i dhënë një frymarrje të gjithë vendit. Qartë, zotja Galliu, ju falenderoj shumë se ju morëm kohë me që jeni në mes fushatës. Falenderoj edhe unë dhe ndjes edhe një për kushtet e krijuara, por këto janë situata të fushatë. Ju uroj suksese dhe faleminderit. Faleminderit, punë të mbar. Faleminderit. Ishim me Arbia Galliun, kandidatin e listave të Partisë Demokratike për Vlorën. Ishte i fundit i këtyre intervistave ditës sotme, të cilat i dedikoheshin pikërisht mendimit të ri për pjesëmarrjes në lista mbi ekonominë e 4, 8 apo 12 viteve të ardhshme, duke qenë se do të jetë një ekonomi ristartimi, ndryshe nga ajo që lam pas, një ekonomi që vjen për ne mbas tërmetit, po për gjithë botën me ne përfshirë gjatë dhe pas pandemisë. Do duhet të kishim një formë tjetër, e përpasoj ne besojmë këtu në Skan, po dhe urojmë që debati publik në këto 45 apo pak më shumë ditë të mbetura deri në zgjedhjet parlamentare të fokusohet pikërisht në këtë ekonomi të re që na pret dhe që cilën duhet ta ndërtojmë po ne këtu brenda. Ishim me Arbia Galliun, ishim me Buram Uzhaqin dhe emisionin nisëm me ministrin e Financave zonjën Anila Denaj.
me cilën digjuam edhe njëherë premtimet e paketës ekonomike të Partisë Socialiste, po njëkohësisht edhe morëm një qëndrim të saj mbi premtimet dhe angazhimet që ka nga krau tjetër kundërshtari i Partisë Demokratike pikërisht për ekonominë. Uroj t'ju kemi dhënë një afrym të debatit ekonomik që po ndodh mes partive. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë rishihemi të njëjtën.